Perimet në lushnjë shkelin sërish standardet e bashkimit Europian, një tjetër nga rkes prej 20 ton trangush janë kthyer nga Gjermania e më pas janë bllokuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Kjo sasi trangush ka rezultuar me përmbajtje oksamili, një pesticid i ndaluar edhe në vendin ton. Është ndaluar në fund majit, në saktë në Shqipëri është ndaluar 3 muaj më vonë në fund shtatorit. Kastraveci është blerë në fund datën 31 dhe 1 nëntor, 31 tetor dhe 1 nëntor, edhe është eksportuar në datën 2. Nuk e dim që ishte lejuar, nuk ishte e lejushme nga Komiteti Evropian. Kjo. Do thotë që shteti këtë e ka lejuar përderisa ai e ka regjistruar, edhe ja ka dhënur, nuk e di se kush, edhe e shpërndan në performancë. Un kam 10 dylim sera vet. Un s'di që është e lejuar apo e pa lejuar. Ne shkojmë tek pikat që farmacit bujësore, marim. Farmacit bujësore, po e falimentojnë bujësin. Sasia e blokuar është thonë se do të groposet, por për prodhuesit mbetet e paqartë se cilat janë pesticidet që duen përdorur për rritjen e perimeve. Kemi këtë laboratorin këtu në institutin këtu në Lushnjë dhe këy bën sa gjera, por nuk bën asgjë fare për mendimin tim, sa i thot vetëm po jo. Po jo si mbas standardit shqiptar, jo si mbas BES. Kjo nuk është hera e parë që ngarkesat ndalohen në vendet të blokut, apo që blokohen edhe për tregun e vendit.